Diabetin tjetër sen nuk vuj kur gjo. Gani Ahmeti ka 3 vite që është i prekur nga diabeti. Thotë se në disa raste ilaçet i siguron vet pasi ka raste kur ato mungojnë në përqendra të mikësive. Her për kohë, her së për kohë, kështu që më shkej me më bo bajat aty me ona kia, kia, kështu për i blej vet. Kurse në rekomandimet e mjekëve për të pasur kujdes në ushqim, Ahmeti thot se nuk u përmbahet shumë këshillave. Po pa yndyr, pa vjam, për shembull mish i peshkut. Pa yndyr, ka mish. Doktoresha Violeta Haxhiaj, njëherë është koordinatore për edukim, promovim shëndetësor në kuadër të QKMF-s në Prishtinë, tregon për RTK-n për faktorët që ndikojnë në diabet. E janë faktoret mosh, faktoret e mjedisit, faktoret genetik. Ne nuk mund të ndryshojmë në moshën edhe në faktorin genetik, por ne mund të ndihmojmë edhe të ndryshojmë për shembull në stilin e jetesës. Në ditën botërore të diabetit, kujdesi paresor shëndetësor në Prishtinë organizoi edhe aktivitete ku qytetarët patën mundësi të masin nivelin e glukozës në gjak dhe të vedisohen në parandalim, trajtim dhe edukim rreth diabetit. Në ditën botërore të diabetit, edhe unë kam matur sheqerin e gjak dhe fatmirësisht vlerat e mia ishin normale. Sa i përket furnizimit me insulin dhe produkte tjera trajtuese të diabetit, drejtori i barnatores së qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Prishtinë, Fatos Aliu, përmes telefonit për RTK-n, tha se nuk ka mungesë dhe janë të furnizuar me rregull nga Ministria e Shëndetësisë. Edhe nga Ministria Shëndetësisë për RTK-n njoftuan se niveli i furnizimit me insulina në QKMF është 100%. Gjatë vitit 2022, sipas Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, janë raportuar 2455 raste të reja të diabetit të tipit 1 dhe 7302 raste të tipit 2 të diabetit. Kurse më shumë se 500 milion persona aktualisht jetojnë me diabet në të gjithë botën.